Raporti për shkarkimin e Ilirmetës do të miratohet nga Komisioni Hetimor Parlamentar për ta dërguar më pas për miratim në kuvend. Nga ana tjetër, kuvendi pritet të miratojë raportin brenda datës 10 qershor. Në raportin e hartuar thuhet se Ilirmeta ka konsumuar të paktën dy vepra penale, thirrjet publike për veprime të dhunshme parashikuar në nenin 223 të Kodit Penal, që dënohet me gjob ose me burgim deri në 3 vjet, si dhe thirrje për urrejtje parashikuar në nenin 266 të Kodit Penal, që dënohet me burgim 2 deri 8 vjet. Për këtë arsye, Komisioni Hetimor kërkon që Ilirmeta të kallëzohet penalisht në SPAK për të marrë më pas si i pandehur, nëse SPAK do të konstatojë se Meta i ka konsumuar këto dy vepra penale. Në raport, Ilirmeta akuzohet edhe përsënim të rënd të marrëdhënieve me SBA, duke i referuar sulmeve dhe akuzave ndaj ambasadores amerikane në Tiranë Yurikim dhe Departamentit Amerikan të Shtetit. Sipas raportit, presidenti nuk mund të caktojë aleat apo partneritet strategjik ndërkombëtar të Republikës së Shqipërisë, nuk mund të kërkojë të negociojë apo të shpallë aleanca të ndryshme nga ato që ka përcaktuar kuvendi. Sikundër nuk mund t'i kontestoj, t'i denoncoj apo t'i prish këto të fundit. Presidenti nuk mund të krijojë marrëdhënie të privilegjuara me shtete apo përfaqësues shtetesh të caktuara, sikurse nuk mund të distancojë shtetin shqiptar apo të krijojë incidente apo konflikte me shtete apo përfaqësues shtetesh jashtë përcaktimeve të politikës së jashtme të qeverisë së Republikës së Shqipërisë. Kandidatura e emigrantit miliarder Agron Sheha i futur në garë për t'i marrë koltukun emigrantit miliarder Lulzim Basha na kujton kandidimin aktores të emigrantit Eduard Selami në fushatën e muajit korrik 2017. Mos u çuditni, por 100% kopje e akuzave që ka bërë Eduard Selami para 4 vitesh ndaj Lulzim Bashës. Janë edhe deklaratat e kandidatit Agron Sheha i sot, veçse me një ndryshim. Më 2017-ën Sheha i thurte lavdë dhe Bashës nga që e kishte bërë deputet për herë të parë. Përveç këtyre citateve, kandidati Agron Sheha i nuk shpalosi asnjë ide e platformë drejtimi dhe ndryshimi të PD-s, por përsëriti vetëm sloganet që për zgjedhjet në këtë parti janë thënë qysh prej mandatit të parë të Bashës. Siç duket, Berisha e Basha kanë krijuar një tekst shablon gare, të cilin ia japin në çdo fushat atyre që i përdorin si rival robot të programuar me kritika limonat dhe kryetarit zyrtar Basha, me lavde për ndershmërinë dhe heroizmat e kryetarit de facto dhe me premtime për të çuar PD në pushtet. Përgjigjet e dhëna prej kandidatit Agron Sheha në konferencën e shtypit nuk ishin qëndrim prej rivali real, por treguan qartë asgjë se ai është çingije e futur qëllimisht nga Saliu dhe Luli në vallën për kryetar të PD-s, me detyrën për të ndezur ahengun e garës false. Përveç mitit të rrem të biznesmenit të ndershëm, mediat e Berishës po i krijojnë Agron Shehajt imazhin e kandidatit potencial si skenar për të përligjur lënien e Bashës përsëri në krye të PD-s, sikur gjoja fitoi me vota të lira, me garë reale dhe me rival të fortë. Kandidatja për kryetare e Partisë Demokratike Edit Harxhi ka prezantuar programin e saj politik, të cilin e ka titulluar Vizioni i ri mbi idealet e vitit 90. Harxhi thotë se në ndrejtimin e saj përmes shtyllave ideologjike, Partia Demokratike do të ngrihet më fort antikomuniste, euroatlantike dhe meritokratike. Sipas Harxhit, Partia Demokratike do të ringrihet bazuar në këto shtylla: liria e individit, antikomunizmi dhe dëmshpërblimi i persekutuarve dhe pronarëve të ligjshëm, çështja kombëtare dhe interesi kombëtar, lufta kundër korrupsionit dhe fundi i tenderëve të përcaktuar, listat plotësisht të hapura për zgjedhjet e përgjithshme dhe këshilltar vendor, rinia shqiptare dhe punësimi i tyre, prodhimi bujqësor dhe industrial, mbrojtja e prodhimit shqiptar përballë importit, ngritja e turizmit, bujqësisë dhe energjetikës mbi baza të një konsensusi kombëtar dhe jo vetëm mbi nivele tarifore. Megjithatë, Harxhi është lodhur kot sepse edhe ajo e di që nuk fiton, sepse fituesi është i paracaktuar dhe quhet Luli, domethënë Lulzim Basha. Jemin Gjana tha sot se gara për kryetar në Partinë Demokratike është me transparencë dhe rregulla të barabarta. Po si. Gjana bëri me dije se janë 75.067 antarë demokratë me të drejtë vote, por të dhënat personale janë sensitive, ndaj edhe do të përdoren vetëm për personat e autorizuar. Me pak fjalë, listën e antarëve do ta ketë vetëm Lulzim Basha. Në një dalje për mediat, Jemin Gjana ka detajuar vendimet konsensuale të komisionit zgjedhor me 4 antarë, secili kandidat tha ai ka një përfaqësues të tij në komision, të cilët do të trajnohen me fondet e Fondacionit Konrad Adenauer. Zgjedhjet për kryetar të Partisë Demokratike mbahen më datë 13 qershor me 4 kandidatë zyrtarë në garë. Sigurisht që gara nuk është ashtu siç thotë Jemin Gjana. Loja e Ramës realizuar nga Ilirian Celibashi në KQZ dëshmon qartë se me letra zyrtare Tom Doshi ka dhënë dorëheqjen si deputet, ndërsa faktikisht nuk ka hequr dorë prej ndikimit në parlament, duke vendosur njerëz të besuare të lidhur në biznese. Skandali i bërë nga kreu i KQZ-s është ky. Me vendim të datës 24 maj, kryetari i KQZ-s Ilirian Celibashi deklaroi se kandidati numër 2 në listën e PSD 2017 Geldis Çelikut ju refuzua dhënia e mandatit si zëvendësuesi Tom Doshit në parlamentin aktual. Sipas kryetarit Celibashi, mandati nuk ju dha sepse zoti Çeliku aktualisht ende drejtori i rrugëve në rajonin Verior nuk e dorëzoi formularin e dekriminalizimit brenda datës 25/2021, që ishte afati i caktuar nga KQZ. Tashmë deputetët deri më 9 shtator 2021 në vend të Doshit do mandatohet Jetmira Rabosta, renditur numri 3 i listës së zgjedhjeve të vitit 2017 për PSD Shkodër, njohur si biznesmene dhe afërt me Tom Doshin, madje prej 2 vitesh edhe këshilltare bashkiake e kësaj partie.
Nuk paraqyjojmë se zonja Jetmira Raboshta mund të marrë mandatin e deputetit, sepse për këtë mandat gjatë fushatës 2017 ajo ka harxhuar financiarisht e ka sakrifikuar me ndalimin e bashkëshortit prej policisë për akuzën e blerjes së votave bashkë me mikun e tij Tomdoshi. Skandali qëndron në faktin se në rastin konkret është bërë mashtrim fshehje dokumentesh e falsifikim procedurash nga kryetari i KQZ-s Ilirian Celibashi për të bërë 4 muaj deputet e mikeshëm biznesmenët të Tomdoshit. Gjatë fushatës elektorale, kryebashkiaku Erion Veliaj bëri edhe një takim me patronazhistët e rilindjes në mjediset e resortit La Fatoria Agrofarm, buzliqeni të Farkës, ku tha të bindim njerëzit të mos japin asnjë vot për LSI-n, parti SHPK-n e presidentit të sfurqeve të zonjës që ka vilë me 12 banjo. Çudia është se ky resort te diga e liçenit të Farkës, ku Lalieri bëri thirrje për të mos votuar kandidatët dhe partinë e çiftit Hajdutëve Ilir Meta e Monika Kryemadhi, është në pronësi të Altin Telo Kaziaj, aktualisht drejtori juridik i LSI-s. Madje qysh prej krijimit të KQZ-së së re dhe gjatë fushatës ku resorti i tij përdorej për fushatën e Lalierit kundër partisë së familjes presidenciale e deri sot, pronari Altin Kaziaj është përfaqësuesi i LSI-s në KQZ. Në KQZ drejtori juridik i LSI-s dhe pronari i resortit bazë e fushatës elektorale të Lalierit ka një muaj që po lufton egërsisht për të vërtetuar blerje vjedhjen e votave të LSI-s edhe në Tiranë, ndërsa për çudi pa çka se shefi juridik i LSI-s në KQZ Altin Kaziaj e akuzon për blerje e vjedhje votash. Lalieri po i bën reklamën në biznesit resort La Fatoria Agrofarm Farka në faqen zyrtare të Bashkisë Tiranë. Kur u publikuan përgjimet e antimafias italiane për lidhjet e biznesit të grupit mafios Ndrangheta me shefat e qeverisë rilindja dhe kryebashkiakun Erion Veliaj, kryeministri Rama deklaroi se janë shpifje. Kur Pamfleti publikoi dokumentin që faktonte se vetë Rama si ministër jashtëm kishte bler 550.000 lekë veshje pune te dyqani Gajo Albania, i bosit të Ndraghetas tha se ishte vlerë vogël financiare që nuk tregon lidhje me grupin mafioz. Atëherë bëri buj biseda e shefave të Ndraghetas se për të bërë biznes të qetë pastrimi parash me kulla, kishin marrë garanci paprekshmërie nga kryepolicia Ardi Veliu, të cilin e kishin joshur me djath mozzarella e mish derri, por Veliu i mohoi njohjet e kontaktet me ta. Mirpo lidhja e tyre e pashkëputur në interesa provohet nga njoftimi zyrtar i policisë së shtetit më 24 maj 2021, sipas të cilit kryepolicia Ardi Veliu i ka dhënë 10 milion lek tender për blerje gazi firmës GTS SHPK të Nikut, miku të Ndraghetas. Për grupin Ndragheta vlera 10 milion lek është thërrime sa 20% e orës së Tigrit. Por ky tender i shërben si provë konkrete bindëse që tregon se ka garanci nga kupola e policisë së shtetit për të vazhduar bizneset lavatriçe të kullave e të tjerë. Ky tender është një skandal i rëndë që tregon se edhe pas aksionit goditës të antimafias italiane në muajin janar 2021, policia e shtetit në Shqipëri vazhdon lidhjet dhe jep fonde publike bizneseve të grupit Ndragheta. Prestigjozi amerikan Boston Globe i ka dedikuar një artikull shpalljes non grata nga SBA Sali Berishës. Boston Globe përshkruan Berishën si një politikan të cilin fillimisht SBA e konsideronte si një reformator dhe si një udhëheqës, i cili do të bënte që vendi ta hidhte pas krave të shkuar në famkeqje komuniste dhe të niste një rrugtim të ri drejt një të ardhme të begat dhe demokratike. Por sipas Boston Globe, Berisha, i cili edhe vet kishte qenë një komunist, shumë shpejt u shfaq si një udhëheqës autoritarit, i cili abuzoi me pushtetin dhe pasuroi brenda një periudhe shumë të shkurtër veten, familjarët dhe miqtë e tij. Madje me ironi, Boston Globe i sugjeron Berishës, tani që nuk i lejohet të hyjë në SBA, të përdor kufirin toksor me Meksikën për të hyrë ilegalisht. Ashtu sikur se paralajmëruan pak ditë më parë, i hapet për gjykim dosja e bujshme 21 janari. Tashmë po që të gjithë besojnë se drejtësia e re po sjell fundin e epokës së pandëshkueshmërisë në nivele të larta, e sigurisht i pari mbi të cilin rëndojnë akuzat edhe për këtë dosje është Sali Berisha. Dhe situata e tij do të rëndohet në vijim në raport me drejtësinë tashmë që u dha sinjali nga përtej e oqeanit. Prokuroria e Tiranës ka rifilluar hetimet për vrasjen e Alex Nikës, njërit prej protestuesve që mbeti i vrarë më 21 janar 2011 para kryeministrisë. Procedimi penal ka nisur para një muaji dhe përveç vrasjes së Nikës, prokuroria është duke hetuar edhe plagosjen e dy protestuesve të tjerë. Kuvendi u mbloth sot në seancë plenare, ku deputeti i opozitës Myslim Urrizi ngriti shqetësimin e kriminalitetit në vend, referuar ngjarjeve të javëve të fundit që sipas tij e kanë kthyer Shqipërinë në Palermo. Në këtë pikë Urrizi i kërkoi mazhorancës të qeverisë të sigurojë rendin e sigurisë në vend. Deputeti ironizoi ftesën e kryeministrit Rama për Lulzim Bashën, të cilën e quajti teatër të pështirë që sipas tij synon të mashtrojë shqiptarët. Lëreni dorën e shtrirë për Lulin, se ka shtrirë dorë krimi në çdo vend ku ka lule. Nuk ka shqiptar që nuk e di që ju jeni bashkë. Miliona euro për antarët e kryesisë së partisë. Aq shumë duheni sa ditën e kongresit tuaj e keni lënë ditën e ditëlindjes së Lulit, dhe ai një ditë pas jush ka lënë ditën e zgjedhjeve në parti. Hajde në qeveri, thot ky. Po në qeveri e keni, ironizon Murrizi. Kryeprokurori Olsian Çela ishte jashtë për sot me varësit e tij, kur akuzoi drejt për drejt kryeprokurorët e rrethave se po mbajnë dosjet në zyrë. Çela kritikoi antarët e KLP-s për emërimet që bëjnë nëpër rrethe. Kryeprokurori tha se komandimet me afat 3 mujor për drejtuesit e rrethave nuk janë bërë në bazë të performancës së asaj prokurorie. Çela kërkoi ndëshkimin e kryeprokurorëve që mbajnë dosje të zëmpluhur nëpër zyrat e tyre, pasi ata që e bëjnë këtë cënojnë punën e prokurorëve, tha ai.
numri 1 I akuzës në vend, pasi kanë mungesë informacioni mbi performancën në rang vendi ndaj dhe I kanë kërkuar ILD-s inspektim. Teksa raportoi në Këshillin e Lartë të Prokurorisë lidhur me funksionimin dhe administrimin e sistemit të prokurorisë. Çela tha se ka marrë informacione për prokuror që mendojnë se janë në kohët e dikurshme dhe raportojnë vetëm për çështjet qesharake, pasi ato me rëndësi nuk I nxjerrin nga sirtari I zyrës. Komiteti Teknik I ekspertëve umbloft sot për ndryshimin e masave kufizuese dhe ashtu sikurse ishte paralajmëruar, vendosi për lehtësimin e tyre. Kështu, duke nisur nga data 1 qershor, ora policore zhvendoset në 23 deri 6 të mëngjesit, ndërsa nëse situata nuk përkeqësohet me një korrik ora policore shtyhet edhe më shumë. Në 24 me 6, nga 1 qershor hiqet përdorimi I maskës në ambiente publike, por jo në ato të mbyllura dhe shërbimin e transportit. Gjithashtu, prej 1 qershorit, komiteti vendosi që klubet e natës të vazhdojnë të qëndrojnë të mbyllura dhe muzika të lejohet vetëm deri në orën 22. Nga 5 qershori, grumbullimet në ambientet e jashtme nga 10 bëhen në 15 persona të lejuar, por me distancim social. Gjithashtu, komiteti vendosi lejimin e kampionateve sportive me fansa deri në 30% sipas protokollit të ISHP-s, njësoj edhe për teatrot, shfaqjet artistike, konferencat, por me kapacitet të reduktuar deri në 30%. Guvernatori I Bankës së Shqipërisë Gent Seiko raportoi sot në kuvend ku tha vetëm fjalë të mira. Domethënë që ekonomia në Shqipëri po lulzon sërish. Sipas Seikos, procesi I konsolidimit e ka forcuar sektorin bankar shqiptar dhe kjo u provua gjatë kohës së pandemisë. Guvernatori bëri me dije se në 5 vitet e fundit bankat kanë fshirë më shumë se 70 miliard lek kredi të humbur. Sa I takon pandemisë, Seiko tha se masat që u morën garantuan sukses, aq shumë sa që u shmangën falimentimet e bizneseve, u shmang rritja e madhe e papunësisë e tjerë e tjerë. Madje tha guvernatori ekonomia shqiptare I gëzon premisat për një rimëkëmbje të fortë në të ardhmen. E po në mos qoftu sa joft. Sa ko radio televizioni publik shqiptar është kthyer në vendburim nga I cili hahet e pijet përmes interesave të ngushta e klienteliste, ku drejtuesit I kanë nxjerrë të zitë ulliri duke rrjepur. Si gjithmonë kështu ndodh me taksat e shqiptarëve. Bën sens edhe skandali se këngëtarja që na përfaqësoi në Eurovision I ka mbuluar vetë shpenzimet sepse RTSH nuk ishte buxhet dhe sigurisht që nuk ishte, se nuk kanë lënë ujë qërit. Shqipëria u shfaq me skenografi me efekte vizuale të kuruara në detaje, që ndiqnin dhe shoqëronin lëvizjen e Angela Peristerit në sken. Mirpo edhe pse duhet të ketë një buxhet special për performanca, diçka e tillë nuk ndodh, sepse RTSH ka një buxhet shumë të kufizuar për prezantimin e Eurovision. Olti Curri, I cili ishte tekstshkruesi I këngës Karma të Angela Peristerit, ka zbuluar se këngëtarja I ka mbuluar vetë të gjitha shpenzimet e performancës dhe nuk kanë qenë të pakta. Por përveç xhepit, Angela nuk ka dalë bosh nga ky kompeticion. Pasi mësohet se pas performancës në Eurovision, I ka ardhur ftesë për një koncert në Rusi, por nuk dihen më tepër detaje se për çfarë bëhet fjalë. Lindja e mesme nuk ka qetësi të përhershme. Pas armpushimit Izrael-Palestinë, rinis konflikti mes Azerbajxhanit dhe Armenisë. 6 ushtarë amerikan janë arrestuar në tentativë për të kapërcyer kufirin me Azerbajxhanin. Zyrtarët armenë ende nuk e kanë konfirmuar incidentin, ndërkohë herët Jerevani dhe Bakuja fajsuan njëra tjetrën për të shtënë në një zonë kufitare. Armenia ka akuzuar Azerbajxhanin se trupat e saj kanë kaluar disa kilometra në provincat Synuk dhe Gegherkunik. Azerbajxhani insistoi që forcat e tij po pozicionoheshin në anën e territorit të tyre të kufirit, në të cilin nuk kishin pasur mundësi të qëndronin gjatë muajve të dimrit. Në fund të vitit kaluar, të dyja vendet u përfshinë në një luftë 6-javore për rajonin e Nagorno-Karabakut.